OSHE publikon njoftimin rritja e çmimit energjisë për furat e bukës është abuzim. Nuk ka rritje të çmimit energjisë për furat e bukës. Çdo lëvizje është abuzive, thuhet në njoftimin e OSHE. Operatori shpërndarjes energjisë elektrike ka sqaruar se aktualisht nuk ka asnjë rritje të çmimit energjisë elektrike për furat e bukës. Skema e faturimit për këto subjekte ka hyrë prej muajit prill dhe është përcaktuar pas dakordsisë së plotë me vetë subjektet. OSHE sqaron se koncepti orarit pik, i cili po diskutohet kohët e fundit, është një koncept specifik i vendosur që në vitin 2016 nga ERE, si institucioni ngarkuar me ligj për të përcaktimin e tarifave në sektorin e energjisë. Orari pik gjatë të cilit aplikohet çmimi për energjinë e konsumuar është për periudhën 1 nëntor 31 mars nga ora 18 deri orën 22. Për periudhën 1 prill 31 tetor nga ora 19:23. Vetëm gjatë orarit pik për subjektet private, çmimi është 15% më i shtrenjtë se çmimi i zakonshëm. Koncepti i energjisë pik është një koncept ndërkombëtar i përdorur në gjithë Europën dhe më gjerë. Orari pik është orari kur konsumimi i energjisë është më i lartë dhe çmimi i energjisë në tregje është mjaft i lartë. Prandaj, entet rregullatore ndërhyjnë në masa të tilla që të fuqizojnë uljen e konsumit në këto orare. Nuk ka asnjë ndryshim nga 1 nëntori, çdo lëvizje është abuzive. OSHE sqaron se asgjë nuk ka ndryshuar nga data 1 nëntor. Vendimi ERE për energjinë pik është i zbatueshëm nga viti 2016 për gjitha subjektet private që kanë të instaluar matës inteligjent, vetëm matësit inteligjent janë të aftë lexojnë konsumimin sipas orareve. Si rjedhoi, çdo rritje e çmimit nga subjektet e furrave të bukës është i padrejtë dhe abuziv. Sipas të dhënave nga OSHE, aktualisht janë rreth 1600-1700 furra buke të regjistruar si të tilla. Për sa i përket periudhës 2018-2024, mesataria mujore subjekteve furra buke, të cilat janë tarifuar me çmimin pik, është si më poshtë. Për vitin 2018 janë tarifuar 11 subjekte, për 2019 janë tarifuar 87 subjekte, për vitin 2020 janë tarifuar 86 subjekte, për vitin 2021 janë tarifuar 95 subjekte, për vitin 2022 janë tarifuar 120 subjekte, për vitin 2023 janë tarifuar 164 subjekte, për vitin 2024 janë tarifuar 194 subjekte. Pra çmimi i energjisë në orarin e pikut ka filluar të zbatohet për furat e bukës që nga viti 2016 dhe asnjëherë nuk ka patur ankesa për këtë tarifë. Skema e tarifimit të energjisë elektrike për prodhuesit e bukës që prej muajit prill 2024 ka hyrë në fuqi tarifat e reja të furave të bukës. Edhe për këto tarifa është i zbatueshëm koncepti orarit pik. OSHE sqaron se në bashkëpunim të ngushtë me shoqatën e prodhuesve të bukës, pasticerisë dhe brumrave me qëllim aplikimin e drejtë dhe jo diskriminues të çmimeve të energjisë elektrike të furave të bukës, propozuan në ERE çmime të reja për furat e bukës. Këto çmime reflektonin situatën konkrete të biznesit furave të bukës, cilat tashmë ushtrojnë edhe aktivitete të kombinuara si pasticeri, bar, kafe të tjerë. Kategoritë miratuara nga ERE në muajin prill 2024 janë si më poshtë: kategoria e parë vetëm furra buke, prodhim mielli, çmimi i shitjes energjisë elektrike është 7.6 lekë për kilovat. Kategoria e dytë furra buke, produkte mielli shoqëruese, pasticeri, çmimi i shitjes energjisë elektrike është 9.5 lekë për kilovator. Kategoria 3, furbuke, produkte mielli shoqëruese, pasticeri, shërbim kafe, ekspres, çmimi i shitjes energjisë elektrike është 12 lekë për kilovator. Sqarojmë se në vitin 2024 për kategorinë e 2 dhe të 3 çmimi ka qenë 14 lek për kilovator, pra më i lartë se sa tarifat aktuale të miratuara nga ERE. Çmimi për furat e bukës nuk është rritur. Ai subvencionohet nga shteti. OSHE sqaron se çmimi i energjisë elektrike për furat e bukës dhe kategoritë e bizneseve që prodhojnë produkte buke është i subvencionuar nga ana e shtetit. Ky çmim nuk reflekton asnjë kosto të energjisë dhe qeveria e subvencionon si një masë sociale për popullsinë.
bashkëpunimi shumë i ngushtë me grupet e interesit si shoqatën e prodhuesve të bukës, pasticërive dhe brumrave ka sjell një tarifim me të drejtë subjekteve dhe mbështetje në një konkurrence të ndershme nëpërmjet kategorive të ndryshme të furave të bukës. Për sa i përket periudhës majshtator 2024, numri i subjekteve fura buke të cilat faturojnë sot janë rreth 1600 të ndara sipas tre kategorive. Në kategorin fura buke, 480 subjekte, në kategorin fura buke pasticeri, 865 subjekte dhe në kategorin fura buke pasticeri plus bar kafe 222 subjekte.